I vetmi me rakë që mjeli që nuk jam të dasë më Arban zë Eduardi, të ashti momenti kur ti thojnë a donë ti Arbana ta marrësh Eduardin për burë tënë, le fillën, tënë tënë, tënë tënë, dhe e ngusht. I vetmi me rakë që mjeli që nuk jam të dasë më Arban zë Eduardi, të ashti momenti kur ti thojnë a donë ti Arbana ta marrësh Eduardin për burë tënë, le fillën. Tëndën, tëndën, dhe e ngusht. I vetmi me rakë që mjeli që nuk jam të dasë më Arban zë Eduardi, të ashti momenti kur ti thojnë a donë ti Arbana ta marrësh Eduardin për burë tënë, le fillën. Tëndën, tëndën, dhe e ngusht. I vetmi me rakë që mjeli që nuk jam të dasë më Arban zë Eduardi, të ashti momenti kur ti thojnë a donë ti Arbana ta marrësh Eduardin për burë tënë, le fillën. Tëndën, tëndën, dhe e ngusht. I vetmi me rakë që mjeli që nuk jam të dasë më Arban zë Eduardi, të ashti momenti kur ti thojnë a donë ti Arbana ta marrësh Eduardin për burë tënë, le fillën. Tëndën, tëndën, dhe e ngusht.